هي جنة طاب وطاب نعيمها. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، والله تندرشم في المش فلم درم الله عز وجل إتلنا بري بيس مارت فاست وتمت برانوارتك أي فلم درم الله عز وجل që zbriti libra dhe dërgoj pejgamber, dhe këto pejgamber u kujdesen dhe u dhimbten për ne, më shumë se ne për vetën tonë. Pra sot me emrin Allahut Azza wa Jall, do të jetojmë disa çaste me temën sëmundjet e umeteve, sëmundjet e umeteve që ishin para nesh. Thot Allahu në Kur'an i Kerim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Juaj u ka ardhur pejgamber nga mesi juaj e kujdesshëm për ju, harisun alaykum, azizun alayhi ma anittum, i dhimbshëm për ju për atë që përjetoni, harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim, e kujdesshëm për umetin e tij, e kujdesshëm për pasuesit e tij, e kujdesshëm pejgamberi Allahut për ne më shumë se ne për veten tonë. Bil mu'minina ra'ufur rahim, ndaj besimtarve i butë dhe i mëshirshëm. Do të jetojmë disa çast me një dhimbje që pejgamberi Allahu të shprehu, dhe në të rejtje vërejtje që bothok nga ka plonë se mundje që i ka ploj umetët që ishin para nesh. Transmeton imam Tabarani në vësot dhe imam Hakimin Mustedrekin e ti, nga Ebu Hurejra radiallahu an, që tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se ju si bu ummeti da ul umem, tha umetit tim, umetin tim do të kaplon se mundja e popove të më parshëm. Ta si ku pega meri sallallahu alaihi sallam, në të rejtë vërejqen nga këto se mundje që i kapluan umetet që ishin paraneshë. Pra të Allahu Azza wa Jall në Kur'an i Kerim në të regon në gjarjet e umeteve që ishin para nesh, si u goditën me ndëshkime në dunja dhe në ahiret, dhe as pak
আল্লাহ আজ্জা ওয়া জেল নুকা রেফারন কোরআনি কেরিম সে ছিলেন দত কান্দো ছিলেন ভেন কান্দো ও কোরআনি কেরিম ই কুষ্টন কই দেশ জার ইয়েছে কান্দো কাছাই হচ্ছে না ইন্টারেসন আন জারিয়া দে পাসোয়েত দাস পাক মুসলিমান ভে নুকিও ইন্টারেসন ছিলেন দত কান্দো রাদ্দে কোরআনি কেরিম ততাল্লাহু আজ্জা ওয়া জেল কোরআনি কেরিম لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب نترقيمة ذرفيمة جالوة بين مروة الله كني كشي الله ذي مسيم تليمي إرفريم التكتير ترقيم عاش تتمرمي كشي الله ذي مسيم أفي يد وتمسين لزوت وتمسين جاي Parat udhim pejgamberi Allahut për ometin e ti Na tregon diçka Prej ndodhive që ka me ka plu këtë umet Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi sallam Se ju si bu umeti da ul umem Për fat të keq Do të godit dhe umetin tim Se mundja umeteve që ish paranesh Sunnetullah ولن تجد لسنة الله تبديلا زكوني الله عز وجل كي الله نك اندريشن زكوني نتي نسي وبرويم سيش كان وبرو ده اتا ده نيوه دوت نا قديت ايو چه اي قديت ياتا كاس الله عز وجل نشي دريد ده نقبان ظلم پرا دلالة تندرشم بينا ميري الله تمكت حديث دشيرون që ne të ruemi nga këto se mundje dhe mos të ndodh ajo që i ndodhi popojve që ish paranesh të pranishmit shok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e pyton pejgamberin Allah dhe i than ja Rasulullah ma da'u al-umam tila se mundja umeteve që ishin paranesh Qela smunje e ka ploj I ka ploj popoj që ishin paranesh Tha pejgamberi sallallahu alaihi sallam El ashar Wal batar Tha përbuzje begative të Allah dhe nimeteve të ti Dhe mendje madhësia Wat të kathor Qiasu tha pejgamberi sallallahu alaihi sallam nga së mundjet e umeteve që ishin paranesh, mendje madhësia dhe mburja ndaj njani qetrit, u atë të në gjëshofit dunja, prokopimi të përt me dunja, e transmitim, thot u atë të në horofit dunja, grindja, mos mërveshja për dunja, Ua në transmitim qëtër thot pejgamberi Allah Ua të dhe buro Hidhërimi për dunja Ua të bagudo O rej që e njëri qëtërit Ua të hasudo Dhe zilia Hatta je ku në lëbëgj Derisa Të ndo dhe dhuna dhe zulumi E pas ta i tha pejgamberi Allahut pas ta gjarë derdhja Ta ishin disa Nga së mundje që ishin paranesh Që pejgamberi Allahut u le para lajmru Dhe në mësoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Një ndër së mundjet Për buzje begative të Allahut Thotë Allahu azza wa jalla në Kurani Kerim In takfuru fa inna Allah ghaniyun ankum Nëse muhoni dhe i përbuzdi begatit Allah Allah është i pasër dhe s'ka nevoj për ju Wara la jardali i badil kufër Edhe pse muhimin dhe përbuzjen Allah nuk e pëlqen Wa in të shkuru jardahu lekum Nëse shpreni merjoje Allah azze wa gjell e pëlqen Gjithashtu Allah u thëtë në Kurani Kerim Wa i të dhe në rabbukum La in shakartum la zidannakum Allahu ju para lajmron ju tregon dhe thot
nëse shprehni mirënjohje ndaj begative të Allahut, ndaj nimeteve të Allahut, ndaj mirësive të Allahut që Allahu i adhuroj, tha unë do t'i shtoj begatit e mia, wala in kefartum, inna adhabi le shedid, nëse përbuzën nimetet e Allahut, ta ndëshkimi Allahut azze o gjell ashi rep, pra leo të ndërshëm, Allahu azze o gjell në rëfen Kurani Kerim, në tregon për popoj që i përbuzën nimetet e Allahut, ishi juan të mirët e Allahut dhe nuk e falem dheruan Allahun azze o gjell, pra këtë njarje që Allahun e i selin Kurani Kerim, nuk e seli vetëm për informatë, po Allahu azze o gjell dëshiron të në tregon se nëse gjithashtu silmi si që janë sjell popojt para jush, do t'ju ndodhe ajo që ju ka ndodhë ju. Pra ta Ebu Hajjani, njani prej komentatorve të Kurani Kerimit, tek fjale Allahu azze o gjell, ko thotë Allahu në Kurani Kerim, wa kema helekna min karjetin, batarat ma ishet e ha, sa popoj kemi shkatru koro të reguan, mendjem dhej dhe përbuzësht ndaj begative të Allah, fetil keme se kinom, lem tos ken min badihim illa kalila, këten dhe manimet e tyre, që nuk është ndruan mon vend banime, vetëm pakica nga ato, kush banon të këpopulli Themudit, kush banon të populli Adit, pra leo të ndërshëm, Allah dhët, wa kunna nahnu al-warithin, e i të rashiguam atë toka, gjithashtu Allah azze wa gjell, në sjellë në Kurani i Kerim një shembol, për një qytet, që Allah e begatoj me mirësi të shumëta, e i përbuzën një metët e Allahot, Thotë Allahu në Kurani Kerim, lëkad kene li sebejim fi meskenim ajë. Të vërtet, për vendbanime dhe njarjet e popullit të sebejt, ka fakte të shumëta dhe këshila, gjennetan janë jeminin o shimel, që jetonin me një qitet me një vend, që kopshtet i kishin të pasura, gjathëtës dhe majtës nga ti kopshë, dhe Allah i thënë të kullu me riske rabbikum, o shkuru leh, hanin nga mirësit Allah, mirë po mos të arronit që të jeni mirë njës, falimderuas, nda i këtire begative, beldetun tajibe, o rabbon gafur, dhe në banim i kanëshëm, dhe mbret, zotni të drejt, fales, fa aradu, mirë po ata i përbuzën një metët të Allahut, përbuzën dinin Allahut, për nga njështruan për nga mërtë e Allahut, të të Allahut në Kurani Kerim, fërsel në alejim se i lëllë arimi, ne ja hapën pëndë në arimit, e hapi Allahu azze wa gjell pëndë në arimit, të të Allahu azze wa gjell, wa beddelna umbi gjennetejhim, gjennetejni dhe vatejtej okolin khamtin, wa athlin wa shejin min sidrin kalil. Ata di kopshte që kishin bollëk me ngron ta Allahu ish duk, me varshimet, me hapje në pende sa arimit, thot Allahu azze wa gjell dhalike, gjazajnahum bima këtheru. Kështu i ndëshkuam ata për shkak mohimit të tyre, për shkak përbuzjeve të nimetëve të tyre. Ebu Hajjani thotë, kjo është direkt, Allahu i kërcënon popullin e Mekës, që nëse i përbuzni nimetët e Allahut azze wa gjell, Allahu azze wa gjell zbret dënimin e ti, dhe ndodhi ashtu, si që Allahu azze wa gjell i paralajmëroj, kur ata nuk e morën konsiderat këshillën e Allahu. Thotë Allahu në Kurani Kerim, wa darab Allahu methelen karje, kenet aminet e në mutmain,
Thot Allahu Azza wa Jalla ka sjell shembull një në Kurani Kerim, shembull një fshati. Shembull një vendbanimi kanat aminatun mut aminatan mutmain. Ishte i qet, ishte në rahati. Thot Ibn Kathir, kush është ki fshat dhe ki qitet? Tha ki qitet është për qëllim Mekja. Ndë gjeni që ka ndodhi. Kanët aminatën mutma inë, ja tiha riskua ragadën min kulli me kem. Thot i binte risku, fonizimi i binte të qetë, pa u lodhë në vendin e tira, prej qdo vend. Vishin njerës, vishin trektart, vishin agjilert në Mekë, dhe riskun Allahu Azza wa Jall, ja sjell të atyre, prandirve të tyre. Thot Allahu Azza wa Jall, i vinë të atinve funizimi, me bollok prej qdo vendi, fe kafarat bi enhumillah. I përbozën një metët Allahu, e i përbozën një metët e Allahu, përbozja e parë, e me kazve që istot Imam Ibn Kathiri, mohimi për nga meri të Allahu, për qeshja e dini të Allahu, mos për ullja, ndaj kryuësit, ndaj Allahut Azza wa Jall, fe kefarat bi enumillah, i përbozën një metët Allahu, i me kamba një metët Allahu, thotë Allahu, fadhaka Allahu libas al-ju'i wal-khawf. Atër Allahu Azza wa Jall ja veshim petkën e varfëris, e skamjes. Allahu ja shijoj me kazve skamjen. Dëri sa, na transmeton Imam Zemakhshariu, i cili thot, jetuan me kasit një vjetë radhazi, që nuk kishin për të ngëronë në vetëm pleharat e devëve. Nga plancë i devëve. Qatë plancë, që në ditë, ja hedhëm bi kokën e Muhammedit sallallahu aleyhi sallam. Allahu Azza wa Jall, thot nuk ngëronëshin në vetëm nga gërëzinat. Nga se pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, jo lutë Allahu Azza wa Jall, pasi që i pa me kasit, për buzin begatit Allah, mohojnë për nga merin Allah, tha zot i madh, shijoja 7 vitet, si që ja shijove popullit të Jusuf. E dinë se për nga merë mohonin, e dinë se anë të drejt, për buzin, filloj skamja në Mekë, do gjë një lezë, parat Ibn Kathiri thot, kifshat i përmendëm ashtë për qëllim Mekja, fe kefurat bi enhumillah, fe dhaka Allahu libas el gjuhi, wal khauf, fri ke ma dhe Mekë, pas hidretit për nga merit Allah, me kasit nuk ishin në motë të sigurt, për trektin dhe biznisin e tyre, i kishin biznisin në hatë, zhjelonin trektin në hatë, ishin të qetë në vendet e tyre, i vind të trektia, pa asë një therë në komë, vishin një metët e Allah të qetë, të sigurët në vendbanimet e tyre, Allahu Azza wa Jall ja shijoj skamjen, ja shijoj frikën, si që përra shijon ka njerë neve kur më dri dhe tokë, me thonë, o ti shkret, o ti që krenosh me pallatin tënë, ti nuk posedon asgjo, për çka këse vetëm një dridhje lëkundje, e haron pallatin tënë, për atë Allahu Azza wa Jall, ja shijoj popullit Mekës, i përgjigjet Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam, Allahu Azza wa Jall dhe filon skamja, filon koraku, filon skamja në Mekë, dhe i sa filon të hajnë në gërdhësira. Para transmiton ima muslimi sahihun e ti, dhe kja është mendimi Abdullah ibn Mesudit, që Abdullah ibn Mesudit mendon
që para lajmërimi i shfaqjes së tymit ka ndodhur në këtë vit në Mekë. Dhe në janë këtë transmitim, transmiton me Seruki i cili thot, kemi qenë të Abdullah Mesudi, ko ishim të ullur, ndërsa Abdullah Mesudi ishte i shtrirë. Dhe i thënë, ja, Abdurrahman, kështu e thirrshin Abdullah Mesudi. Ja, Abdurrahman, ka dalë një njeri, vilan venin i cili, pretendon se, duhani, platimi përmendon Kur'an, është në dëshkim i jo besimtarve dhe timi që përmenet në Kur'an është i letë dhe i kanëshëm që i nëzirë shpirtat e besimtarë. Drejtohet Abdullah Mesud. Drejtohet Abdullah Mesud i dhe thot, thollet jetë frikë, ja jo nasë, o jo njerës, keni frikë Allahu nasë dhe o gjëllë, a i cili din prej fesë Allah, le të flet atë që e din, e atë që nuk e din, tha le të thot dhe të ndalët, dhe thot Allah e din. Nga se prej dituris, ashtë me thonë, për atë që se din, Allah e din. Kështë të Abdullah Mesud? E pastaj transmiton Abdullah Mesudi, dhe thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur i pa me kasit që nuk pranojnë mesazh, tha, ju drejtu Allahut me këtë lutje dhe tha, Allahum me sebajnë ke sebe Jusuf, o Zot, dëshkoj me shtatë, si shtatë vitët e Jusufit, tha Allahu azze wa gjelin dëshkoj popullin e Mekas, derisa, tha nuk u shqenin e vetëm prej lëkurave, nuk ishin që të ngron vetëm kordësira, Allahu azze wa gjel tha ja shijoj, skamjen urin, dhe shiqojshin tha qelin, dhe jo dhëtë këta atyre se, abo tym, abo një transmitim qeter, e shijonin tokën, prej tokës dhëtë të tym, tha si e modhe, nëzëtësi e madhe, skamje e madhe, deri sa timi tha dilte prej toke unë gjilte në qiel, dhe me kasit, e shiqonin timin në qiel, tha kjash për qëllim, tha timi përmendon në Kur'an, a si pasab le Mesudit, se timi që u paralajmru që të ndodhe, ka ndodhe, dhe në vit, vitin e skamjes në popullit të Mekasit. Pastaj thablë Mesudin, Ebu Sufjani arte Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha, ja Muhammed, inneke gjite të emuru bitatilla. O Muhammed, ti ke ardhë po në urnon për mirë, të respektojmë Allahu. Ti o Muhammed po në në urnon të respektojmë farefisin. Thak farefisi jatë o Muhammed po shkatrot. A i lutësh Allahut? A i lutësh Allahut? Që Allahut të ngreje këtë belon nga fisi jatë? E më zëvjon? Armiku i Allahut një dit. Armiku i pejgamberi të Allahut. Për busë që i dini të Allahut. Jëtë dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në kone nevojës, a nuk janë populli jonë për njësi që i përëngjet, populli të Mekës, përkë njështrojnë Kurani Kerimin, bajnë hajgare me dinin Allah, kër i ndodhe një bela, kër i ndodhe një telashe, mullë me gjithë një oqë të fort, hëllë afeni me lecu të shka Kuran, tirin Kuran, atë Kuran që ti e përbusë, atë Koran që ti e lufton, me lezu atë Koran që nuk e zbaton, atë Koran që e përqesh, pra leo të ndërsh, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu azza wa jalla pat kriju, të bazeton të zemër të but, që ju lutë Allahu azza wa jalla, që Allahu azza wa jalla të ngren belan,
Allahu Azza wa Jalla e ngrejti belan. Allahu thang e zbriti këta jetë në Kurani Kerim, inna kashifu l'adhabi qalila, inna kum aidun. Tha Allahu Azza wa Jalla, ne do të ngrejmë belan dënimin pak. Do ditë, ama ju prap do të këtheni ku keni qenë. Prap ju do t'i përbuzni nimetet e Allahu. A nuk është Allahu që kër e dridhi tokën, Allahu Azza wa Jalla qetësoi, rahatoi, të gjithë u kthyen dhe në banimet e tyre, të gjithë u kthyen në shtratat e tyre. Ta innakum aidun, me gjithë ata ju prap e vazhdoni ati ku keni qenë. Mos harroni se ajo godit që e dytë është më e ashpër. Pat Allahu Azza wa Jalla tha, jau me në bëthishu l'batë shëtë l'kubra, inna mund të khimon. A ku ta godit mi me godit që të fort. A ble me sudim, po me ndi në këtja jetë, i thot kjo nuk është për akiret, kjo për dënjo. Jau me në bëthishu l'batë shëtë l'kubra, ta e ka për qëllim godit qen e ron në luftën e Bedrit. Inna mund të khimon, kemi i maju hakmar, për përbuzje në nimetëve të Allahut Azza wa Jalla. Pra leo të ndërshëm, Allahu Azza wa Jalla në tregon Kurani Kerim, ja të në surat ul Kef, për di persona i cili njoni prej atinve, o mburte, o tregonte, se posedon diçka të qitë të cilën qertë nuk e posedojnë. Dhe Allahu Azza wa Jalla i përshkun në gjarin e ti, dhe në tregon, kër hinin kopshin e ti, o krenu pran qerve duke thonë, e në ekthero min ke male u azu në fara, ne kam lek ma shumë, kam ero ma shumë, jam ma i pasër se ti, jam ma i lartë se ti, jam ma i forë se ti, kam pozit ma të lartë. E Allah i vete këshilonte dhe i thonte, si kërët kishe e hi, në këtë kopsh dhe të vëlemdrojsh Allahun Azza wa Jall, a nuk e frikë që Allahu të godit kopshin tanë, me do një stuhi që nuk edhe të ahum bereqetin tanë, a nuk e frikë që Allahu e ngren ujin të posh dhe thatë kopshin jatë, me gjitha ta, a nuk e morë këtë këshil, ndodhim ajo që e paralajmëroj vëllavi vetë. Pra të thëtë Allahu Azza wa Jall në fund të këtë kësa njarje, wa uhita bi themerihi, fa asbaha ju kallibu kefej. Allahu e godit pasurin e ti, dhe i rënd e durt duke thonë smeta zgjo, shkoj krej, 52 vetë që ka punum shkoj, jangër 2001, jangër 2016, vërshim, hangër kjo dhe ajo, për çka këse i përbuzëm begatit e Allah, thëtë Allah wa uhita bi themerihi, fa asbaha ju kallibu kefejhi ala ma enfekafi. I rënd të shuplak duart për ata që e ka shpenzu, jetën e ka argju, wa je khawjetun ala urushiha. E shifë të ata, thamë qka të rumë, parasive dhe vetës, e shifte se asë një sëndë kishmet që vlen. Wa je kolo ja lejteni lem o shrik bi rabbi ahada. Dhe pas taj vonë ju kujtu ati të thot, asi kur që Allahut Azza wa Jall mos ti kisha bon shok dhe ortak. Allahu në esil Firaun, Allahu e dërgoj Musaj, pejgamberin e Allahut, përbuzin i metët e Allahut, duke pretendu se a Zot më i lartë. Allahu ndeshkoj, Allahu na sjell një shembull njonit i cili ishte nga radhët e besimtarëve, përbuzi dinin Allahut për çka këtë njës Karun. Thuat gjali agjës e Musajt, Karun. Thot Allahu në Kuran i Kerim, inë Karun e kene min kaumi Musa fe bëga alej. Ishte nga radhët e Musajt, ishte nga besimtartë,
Përbuzi një metët e Allah, që ka ndodhë? Tha na i dhamë dunja derisa, qelësat e depove të Karunit, u dashin disa burra më mledhë me i bartë. Tha Allah azogjel ata që s'kan njëri, s'kan djenin, për sunetët, për zakonet e Allah, të ishin, ah, kishmi qenë si Karunit, innehu le hudhu hadhin adhim, sa na faklik ish qenë, sa këna faklik ish qenë, kishmi qenë dhe ne si kuraj. Allah o thotë Kuran i Kerim, atyre që Allah i padhon të duri, i këshiloshin, edhe i thoshin, moni, mos në këmoni të jeni si ata, mos në këmoni të jeni si Zvicrant, mos në këmoni të jeni si Gjermant, mos në këmoni të jeni si ata, për çka këse, Allahu Azza wa Jall zhduk për një dit, Allahu thot në Kurani Kerim, fa khasafna bihi wa bidaril ardha, ne e shafitëm atë bash me pasurin e ti në tokë, palatit ti shkoj në tokë, wa ma kana lahu min fiatin, janë suruna u mindunillah, dhe s'pat askull që i ndihmon, ku janë broj, ku janë qeveritarë, ku janë ministrë, ku janë dhe ku janë, thotë wa ma kana lahu min fiatin, janë suruna u mindunillah, ku janë ushtritë, ku janë ushtrite, armatosur dëri dhëmë, për të mbroj pëllotin tënë, shkoj pëllotës, shkoj bashmeta firë Karuni, ata të cilët gjethojshin, në fakli, të shmikon dhe nësi aj, ata ju drejtuan Allahut Azza wa Jall duke thonë, wajke enë Allah jebzutur rizka li me jesha u min i bad, waja këdir, vërtet Allah u pëndan të rizkin e vetë me mos, që qirë që skem si kurah, nga se në ndodhte, laula enë Allah e men, laula enë men Allah hu alejna, la khase dhe bina, mos mu vaskon mirësit Allah u të kishmi shku dhe na me ta, wajke enë hu la ju flihë lë kafiron, a që vërtet se s'kan mundësi të nga dhënjen, populli mizor, populli që e përbuz dimetin Allah, përbuzën o treguan krijelartë, Allahu Azza wa Jall ndëshkoj, që për jomeri Allahu në tregon, se atë dit që të tregon i arogoncën tuaj, atë dit që të tregon i mendje madhësin tuaj, atë dit që i përbuz një begatit e Allahu, pritne ndëshkimin e Allahu, nëse nuk se pëndonim, për jomeri Allahu nuk në para lajmëroj vetëm që të din, po për jomeri Allahu në para lajmëroj që të ruemi, mos të jemi nga ta, nga se në godit ajo që i godit ja ta, lusim Allah në Azza wa Jall që Allah të në arun besimin ton, lusim Allah në Azza wa Jall që Allah të në mbron nga se mundjet e popojve që janë kanë qenë paranesh, wa kulu qabli hadha, wa staghfirullah li wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalina wa ba'd. Pra dhe e të ndërshë, smunja e tretë që i kaploj popujt paranesh, ishte gjithashtu për pjekja apo mburja me atë që Allahu Azza wa Jall ja ka dhonë. Dhe kush mburke dhe garonte në dunja, garimin në dunja e të kethur, Allahu zbritja jetën Kurani Kerim dhe tha, elhakumut të kethuru, hëtë, sa zurtumul me kabir, ju jeni preokopu që të shtoni pasurim, jeni të zanë me pun, ju jeni preokopu që të shtoni dunjan, do të i gvazhdon preokopimi juaj dheri kur, dheri të vizitoni vërrez, dheri të ngelni të vetëmuar në vërrez, pa atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, na tërhejt vërrejtë, që mos të jemi nga ata që mburëmi nga se Allahu Azza wa Jall, Allahu Azza wa Jall në i merë atë të cilën garojmë në ta, nëse garohet, garohet për akhirët, e nuk garohet për dunja, pra të Allahu Azza wa Jall thot el hakumut të kethu,
Juve ju ka prokopu nga namazi, për çkak se doni mu doni luksuzë, për çkak se doni që të shtoni, për çkak se jeni prokopu me postë tuaj, për atë nuk gjeni ko për Allahun tuaj dhe për dinin Allahun tuaj. Amo Allahu Azza wa Jal ndëshkon dhe ja merë atë të cilën Allahu Azza wa Jal ja ka dhonë. Pra transmiton Amr ibn Auf, që për jamëri Allahut Ebu Ubejde në Gjerrahin e pa të dërgun Bahrein, që të mledh tatimet dhe erdhë në mëngjes, sahabët lakmuan tek pasuria që e sjelli Ebu Ubejde në Gjerrah, dhe për jamëri Allahut pas i fali sabahun, tha sigurisht ju ka lajmë, se Ebu Ubejde në Gjerrahin me pasuri ka ardhë, dhe në poja Rasulallah, ta inshallah do t'ja jep, atë që e shpresonim, e vetëm tha ndëgjoni, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wallfa wallahi, mal faqra akhsha aleikum, tha bashallah, tha nuk friksona që fukar allaki po ju shkatron, walakin akhsha aleikum, en tupsat aleikum u dunja, kema busitet ala men kene kablekum, kam frik se po ju qelën dirt e mirësive të dunjas, si ju kanë qelë popojve të para jush, fe të nefesuha, kema të nefesuha, o të hlike kum, kema e hleket hum, dhe të garonin ta si që garuan ata që ishin para jush, dhe të shkatroni si që në shkatru ata para jush. Pe amere Allah të e tha pesash, ta këri me mor atë që Allah ja ka caktu, mirë për nuk fëfiksona prej fukara lëkit, po friksona prej zëngin lëkit, për çka kështë, po frikna se po boni zëngina, si që në bëha ta para jush, kanë ngaru në dunja, sa kanë ngaru ka thonë për Amri Allah, me pas një kodër me dukat, e lipin të ditën, me pas të ditën, e lipin të tretën, e kuptove tash, pse qeveria nuk shloa, pse posti nuk lijet, ka rika për çka kështë, nuk jam bush sirin atyre, vetëm dheu, vetëm varri, vetëm lonje qdo senit, pra të dheu të ndërshëm, bezimtari është a i cili, e din se riskun e ka në që elë, i merë se bepët me mas, ku e ka halal, ku e ka haram e len nga se din, se Allahu, tek Allahu nuk shko qitët me zarë, thot punë në të ditë, ka me morë, atë se cilën Allahu të ka caktu, Allahu Azza wa Jalla krijuës i forcës, Allahu a krijuës i aftësive, kanë se bebët që na i morëmi, pa ata nuk i shëndrojmë se bebët në adhurime, i kemi bo se bebët statuj, që adhurojmë pas Allahu, s'ka pa punë, do të thëtë, ban pa Allah, ban pa namaz, ban pa ibadet, a pa punë nuk ka mundësi me egzistu. Kush është ai që të ushqej, pa pun ishe në barkun e nanës, pa pun ishe në fëmijëri, pa pun jenë pleçni, kush është që të ushqen, pra do lehet të ndërshëm, kjo motoja Titos, motoja komunistëve, pa pun në vërtet, pa pun halal, pasuria është haram, amo me gjitha ta, nuk e shëndrojmë punën, Në zot që adhërat pas Allahu të zogjel, të e rëzoni hajale saleh, është i prekobuar me bun, është i prekobuar me mishteri, kanë adhëran, kush është majmon, a i për tëtë Allahu Ekber, Allahu është majmodhi, i dhu e po, a i është i modhi, puna të une është majmodhi, Allahu të s'din s'prav pesër në dytë, kush është majmodhi, leja ati ku e ke nga se, pasha Allahun që është një, nuk e mundësi me morë, e vetëm atë që Allahu e ka caktu, dhe pe jamëri Allah të sajnë ju ka tutë, po garoni në atë që s'javlen me garu, po garoni në për atë që nuk javlen me garu, a mos me ndoni se keni mungo, për çka që Allahu asdo a gjelë gjithmon, ka me ju botë varfër, e smunje 4 tha, pe jamëri Allah të urej të njëri qëtërës, nuk janë urejt di njerës ke dunja vetëm për shkak dunjas e jo për shkak din.
Nuk e në urejt në këtë dunja dhe njërës. Vetëm për shkak dashurisë dunjas, e jo për shkak dashurisë dinit. Ska mundësi një njëri si përvaqen e tokës, që ta donë dinin ma shumë se dunjan, e ta urejn dikan vetëm për din të Allah të zogjel. Pasta i tha, urejn një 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 qetrin, wa të hasedu dhe fillonim, të bani zilin dhe një një qetë. A ka dikush këtë dunjo që e ka bos zili, ka pos zili, ka pos gjelozin dhe i punëtorit? Dhe jo këtë adith, që do t'ja jep nga Thesar ibn Tejmijës, që thot për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la hased illa fithnetej, s'ka haset, pra s'lejohet në fe me pas haset, s'lejohet në fe me pas haset zili, ndaj begative të Allahu që ja ka dhonë dikuj, lejohet me pas lakmi dhe ata vetëm dy. Dhe gjën e komentin e këti hadithit për nga merit Allahu nga Thesar ibn Tejmijës, thot, cilët janë këto dhije? E parë, tha njani që ka pasuri dhe jep për Allah, lejohet me thonë o Zot, ti shakon dhe unë të kisha si aj, t'jap si aj, e jo t'kam si aj dhe mos t'jap. E dita, ati që Allah i ka dhonë dituri, dhe jam zënë fenë të qerve, tha banë me thonë me lakmu qishe, në vendin e ati që ti mësoj shte qertë. E parë, thotim një të i mija, pse me pas haset nga i tjire tjive, njani jep, njani shpërndon dituri, tha për çka këse nevoja ma e modhe, e njerëzve që hin asedi ashtë në diqështë. E parë, nevoja e trupit dhe nevoja e shpirtit. Nevojën e trupit e plotëson ai me dinar. Ka nevoj për pallat, ka nevoj për shtëpi, ka nevoj për laborxhin, ka nevoj për të ushqyer, ta e plotëson ai që jep dinar. Ndërsa nevoja e shpirtit ja përmbush ai që ka dituri. Këtë ndi nevojë. Të thotë Ibn Tejmijë, cila më me vlerë? A gjihadin rrugën e Allahut mujahidim, apo ai që jep dinar? Tjera me vlerë. Ska dishim se, thot nëse shletojmë Kurani Kerimin, sunetin e pejgamberit Allahun për gjësia dituria, mirë po ka hadithe në veçantim, që ka gradën e shkallën e lartë. Tha, a lakmon dikush që si ai? Tha jo, për çkak se nuk ka zilin ndaj ati, për çkak se ka lodhjen ta. Ka sakrificë në ta. Ta për ata, ta nuk ka ziliqan dhe jatinve, vetëm nëse janë të rangot të tyre. Pra hoxha e gjelëzon hoxhë, mjeku e gjelëzon mjeku, mësusi e gjelëzon mësusi, punëtori e gjelëzon punëtori, ashe mundur, asë ashe mundur, hoxha me gjelëzu mjeku, apo mjeku me gjelëzu hoxhën, dhe kështu me radhë. Gjelozia në diqështë, lakmija që i thot imam në oviju, a shpre me haset, tha e ka për qëllim lakmin, për çka këse aj që jep, i ven në mirë ki kure shef që jep, e këzon filonin, janë gjithë dorën filonit, janë maron palatin filonit, lutën njërës për ta, ka dëshirë dhe kitë lutën për ta, amo, nuk ka gjelozin dhe i pëndorit. Dhe shef njërin kanat dhe bënu, thët, të shakon venin e ti. Dhe shef një bagerë duke gri, thët, të shakon në venin e ti. Kërku se gjelozin në pun, po e gjelozin në mirësi, ka se shef bereqetin të cilën e mjel në dajtë qërë. Gjelozot aj që jep, gjelozot aj që din, gjelozot aj që din të lezon Kur'an. Pra atë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që ka thonë me një adith, s'ka mundësi diqërshtje të bashkohen, s'ka mundësi diqërshtje të bashkohen, pluni gjihadit
në rrugën e Allahut dhe zjarri xhenem në unën e ati njeri, s'ka mundësi. Dhe s'ka mundësi dhe ashe vështirë të bashkohet imoni dhe hasedi me një zemër. Edhe pse n'ka mundësi hasedi të ekziston, mirë po hasedi duhet të frenohet. E kanë pitë Hasan e Basriun dhe i kanë thonë, a ka mundësi të gjelozon besimtari? Tha i arrut vlaznit e Jusufit, që e gjelozuan Jusufin, pse baba vetë pedon ma shumë dhe hedhi në pusë. Tha arruat vlezrit e Jusufit, mirë po tha Hasan e Basriu, hasedi nuk banë damë për deri sa në zemër, nëse shfaqet dhe vepron me ta, ajo mas pari gjek ti para se të arrit të qertë, sa është i rrezikshëm hasedi, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dabba ilaikum da'ul umami qablakum, ju ka bërshi, ju ka kaplu dhe juve, smundjet e popujve që ishin para jush, i përmeni pejgamberi Allahut njëri pe atinve, tha el hased, hasedi, dhe ajo qethje, si jam të thonë qethje flokëve, jam të thonë qethje dinit, dhe tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pas hasedit çka vën, pas hasedit tha vën dhuna, pas dhunës gjakderdhja, këto janë sëmundjet disa nga sëmundjet e umeteve që ishim para nesh. Lusim Allahun azza wa jall që Allahu të na mbron nga çdo sëmundje e umeteve që kanë qenë para nesh. Allahu të na i pastron zemrat dhe shpirtrat. Allahun e lusmi që Allahu me rahmetin e tij të na fal gabimet. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimi s-salah.